pak e natë, kërna vesh ke mami non-stop njejt, se gjithmoni nisha vetin që jam motra e madhe e saj. Dhe gjithoj që unë jam motra e madhe, pse mu vesh në njejt, gjithmoni ashtë teki mami vesh bluzat e njejta, pantolat e njejta. Motrën e madhe kime pas gjithmon si bab, si vlat, madhë, s'po di që me ta spiku, që dhe kona jo që e që ke gishtin kështo neve, kërë bëshëm shanë, najsan. Ajo thot se nëna e tyre, me lihate dhe qiri, kishte qenë më shumë se nën për të dhe motrat e saj, me të cilat, Dafina thot se gjithmonë kishte qenë shumë e lidhur. Me mamin, e kemi pas relacionin gjithmonë mirë si shoqe, se ne jemi vetëm qika që jemi rritë bashkë, që jemi shumë të lidhët. Ne të gjithë, po mënoj që se ka pas dikush në andër ose në gjithë, gjithmonë jemi mbledhë në qikat dhe kemi punu për me një mu, në investim më në isa një një tjetëri. Por diri sa Justin Timberlake karjerën e kishte filluar gjatë shkollës filore, Dafina Zeqiri. E kishte filluar gjatë kohë sa ajo ishte në shkollë të mesme. Debutimin e parë si këngëtare, Dafina e ka bërë me këngën Harimi i Dashuris, ndërsa e njërë për publikun kosovar, ajo bë me këngën Po të shoh rrallë për mallë, me të cilën u prezentua në festivalin e muzikës Polifest. Ndër sukseset më të mëdha në karjerën e saj si këngëtare, përveç paraqitjes në festivalin Polifest, Dafina Zeqiri thot se kishte qenë edhe balata Dangerous in Love, tekstin e së cilës Dafina e kishte shkruar në moshën 16 vjeçare. Dafina shkollën fillore kishte kryer në qytetin jo në Shqip, ndërsa shkollën e mesme në Malmo, në një shkollë private të quajtur Cyber. Zeqiri thot se lënda e muzikës gjithmonë kishte qenë lënda e preferuar e saj, por që suksese kishte treguar edhe në lëndë të tjera. Lënda muzikës, natyrisht, kur përfundoj ke klasa, njëri shumë ma gjatë me bendat në shkollë, dhe isa të më bilke shkolla totalisht për me bo muzikë, për me bo freestyle, dhe thëshëm rockerat e këtare, shëndejnë të jetë mrami dhe isat në qitë qënë këtarë shkollës jashtë. Kështu që u konë gjithë më londa e muzikës, për edhe londa për piktore, për shdo sen që ka pas të bëj me trunin edhe me ndu, që ajo ka qenë. Matematika, historia, këto me tregu si drejtë, s'kanë qenë shport favoriti janë. Edhe pse jam largë nuk më shë, s'do të ta që më i. Gjatë kohës sa ishte në shkollë të mesme, Dafina kishte bërë edhe paraqitjen e parë si këngëtare në Kosovë, në festivalin e muzikës Polifest. Nga kjo paraqitje, Dafina pohon se jeta e saj kishte ndryshuar plotësisht. Me tregu si drejt, nuk i kom këshyrë vetën si kur super ëllë në isan, kur vishëm mi japshin komplimente, wow, kjo projekt ka qenë mega, diqka, ose je super rëll, s'musha kur me pa vetën, si kur diqka shumë ekstravagante, na i sajnë përmënoj jashtë skenës, jashtë kamera. Gjithmon kom pas shumë emocionin intervista, s'kum dit me full gjuhë të shqipe, mirë, hala, boj ka bime, ka pak. Unë gjithmon e kom pa vetën si një person shumë e thjeshtë. Shumë e kjeshtë, veke marë, kushko isha në përdo vene, sidomos kushko isha në Shqipni, në intervista, më folëshën me gramatika atje, o bloko isha, o në zdisha qysh me ja përgjigje, veke marë me thonë, s'ta kuptoj isha pytjen, s'po di, kom pas, tash s'po di, ja me thonë problem, po ka shenë shumë dryshime madhë. Ndër sukseset më të mëdha në karjerën e saj si këngëtare përveç paraqitjes në festivalin Polifest, Dafina Zeqiri thot se kishte qenë edhe balada Dangerous in Love, tekstin e së cilës Dafina e kishte shkruar në moshën 16 vjeqare. Dangerous in Love është një konë që e këmë shkujtë kërë këmë pas 15-16 vjetë, po pas të e këmë inqezu prapë, se inqezimi atë vakt ka qenë maj doptë. Unë e menoj që ajo ka qenë një prej sukseset më të ndajtë mija, që
kom arrit me lansu një këngë anglisht, u konë shumë e pëlqyer nga publiku shqiptar. Në kohën kur ajo kishte vendosur që të publikonte këngën në fjalë, Dafina ishte kritikuar nga të tjerët. Mirë po, ajo prapë se prapë kishte vendosur që të dëgjonte zemrën e saj. Patën thonë do njështë, ja, të së mërmesh me arritë me kongë anglisht në Kosovë, është problem, ka plot që nuk i kuptojnë gjuën, edhe thash, me përkëthy kongë, thash, menoj që nuk del konga, nuk i ka të njëjtën ndjenjë, si kur kur e kumë shkrujt kongën, kur e kumë gjizu kongën, dhe thash, vendosa në sezon të verës që atë vakt, pe qeso në një balot edhe ka me qenë anglisht. Edhe kur e vreta që i pëlqej publiku të shumë edhe i ka mësu tekstin, delësha në koncerti, i kënojshin kretë tekstin. Dhe vërteta është se kënga Dangerous in Love ishte hit i vërtet, dhe ajo vazhdon edhe më tej të dëgjohet nga simpatizuesit e saj. Jeta private e Dafina Zeqirit gjithmonë ka qenë një pikë e nxehtë, nëse mund të themi kështu, për cilën kurreshtja publiku shqiptar gjithmonë ka qenë e madhe. E po këtë kurreshtje, për herë të parë, Dafina Zeqiri e shua në emisionin Fama, gjë të cilin ajo thotë se nuk e ka bërë asnjëherë në ndonjë medium tjetër. Pra për herë të parë, ndiqeni rrëfimin ekskluziv për jetën e saj. Cilat kanë qenë problemet më të mëdha me të cilat është ballafaquar ajo? Me çfarë njerëz ka pasur të bëjë dhe si e kanë shfrytzuar ata famën e saj? Nga rrëfimi i saj do të mësoni po ashtu se kush janë përkrasit e saj më të mëdhenj, si dhe për kë nxjerr lot ajo. Dafina Zeqiri, që nga fillimi karierës së saj, gjithmonë kishte qenë në qendër të vëmendjes së medjave, të cilat, në shumë raste, kanë bërë thashë theme nga më të ndryshmet lidhur me të dhe jetën e saj private. Muj me thonë një 95% shokve të me jonë kanë dashnort me frajrat, me tani, mund ka prikë ma shumë t'i kur kanë shku që unë djemë dojë se kanë dashnur. Ajo ka qenë dishka një pikë që mund ka prikë shumë, se unë mënoj që gazetorë duhet me mund disa informota, pak ma të felta kur shkon të me shkrujt për mu që unë e kam në fraja dhe në e kam të familjes. Të jesh fëtyrë publike në një vend të vogël si Kosova, ku po thua se të gjithë e njohim njëri tjetrin, për Dafinën nuk ishte lehtë. Ajo gjithmonë ka qenë pjesë e medjave të cilat shumë herë edhe kanë shpifur rreth jetës së saj private. Mirë po me kalimin e kohës, Dafina thotë se kishte vendosur që t'i linte ato anash një herë e mirë. Ajo është jetë jama private, pse mos me mujtone edhe pse jam artiste, pse mos me mujtone me najtë me shushnin damin shlirë, me shok, me koshere tjere tjere, pse njerës kanë me e i gënë e gjëgjë, që shme thonë, kanë me të gjiku me një herë. Tane vendosa që nuk jam të bu në esaj nga bim, unë e më nëshe që nuk është në esaj nga bim, se këse person tjeli më kanë gjithë, edhe pa o boj famshëm, kështë të thashë, ka me vazhdo, ashtu, dojnë me folë, letë folën. Jeta private Dafina Zeqirit gjithmonë kishte qenë një pikë e nxehtë, ku mediat gjithmonë janë kapur. Dafina thotë se problemi më i madh me të cilin ajo është ballafaquar, ka qenë fakti se ajo ka jetuar për një kohë të gjatë, në një mes ku paraja është vlerësuar si gjëja më e rëndësishme. Ka pas shumë gënjeshtra, ka pas shumë prietesa të mdoja që se din kërkosh që kam pas të ndikim shumë në media, edhe kam pas shumë ndikim mu vetë personalisht, sincerisht, pëse është hera e parë që folja që hapun për jetën ta në privat, a më menoj që edhe fonzat publiku ka nevoj me kuptu që s'ka qenë letë heqë, ka qenë një ka pas shumë momenti ku në s'kom qene vetë vetja, ka pas shumë momenti ku në thjeshtë këm dalë, vetëm si një fotografi, ngrem,
smile, buzqeshon, a këtu mbrana vetës kom qenë e thyme, kom qenë të luftu me vetë vetën, të luftu me rethën edhe me disa persona që i kom pasë njëtën tem, edhe lidhje që kom pasë që thjeshtë më kanë shtrydhë shumë, pse kom qenë shumë e hapun edhe mënoj që ka pasë shumë persona gjatë karierës, së do mos njëtën private që më kanë shvizu shumë që ato të miren, për gjera tjera që unë, pëse që kërë s'ku mujtë me kuptu, qësh po ndodhë që kjo, pëse po ndodhë që kjo, qësh një person që ka najtë me mu ditë të natë, ose një person që kom njëftu me familje, tjere tjere mundet me ma bo këta, edhe është një sen që normal që publika kur se kam pa, asë në koncerti kur kom donë, ashtë të nga do të para koncertit kom marë infuzion, ose kom pas nëjë panic attack, nëjë sen, kom përjetu dishka shumë kesh, po kur kom dalë aty o duft, po bo një person tash da fina e famë shumë. Ajo thot se kishte arritur në një pik, kur nuk e dinte se kuj do të duhe i ti besonte. Kishte arritur në një pik kur nuk e dinte, ku shedonte ato për ato që ishte, dhe jo për ato që kishte. Nuk ka pas probleme dhe me dit, a mund është me besu të dashurit, ose është që ke person me mu përshka personit që jam mune njëtëm private, ose është kjo person ose kjo shoqë që shok me mu përshka këse jam i famë shumë, e tjerë e tjerë. Kështu që ka qenë shumë problem dhe s'kanë qenë të nda me këto punë. Edhe pse sot unë e menoj që çdo sen është në vene ku duhet me qenë. He wants to touch that thing, but I tell him don't come that closer. Mirë po, të gjitha këto probleme, Dafina thot se e kanë bërë shumë më të fort. Por, për kundër të gjitha problemeve me të cilat është balafaquar, Dafina prap, thot se gjithmonë ka qene vendosur për të arritur atë që ajo gjithmonë kishte synuar. Tash, ja kumë fillu me disa projekte, jashtë vendit në Amerikë. Synimit e mija në jetën tem të ardhmen është anglisht thuhet to leave a legacy, është me lanë diçka mbrapa vetës që gjithmonë ka me majtë men publika, fansat edhe shoshnia, familjarët edhe të gjithë. Ashtë me lanë dishka temin, jo me lanë dishka veç hajtë bona, dishka po me gjithë ato që ndjejone, që shone, me lanë si libri jetës tem. Kështu që një vullë thjeshtë. Se shumë herë, Dafina është kritikuar nga të tjerët. Ajo gjithmonë kishte pasur për krajën e adhuruesve të saj, për të cilët, kur ajo fletë, i mbushen sytë me lotë. Do me falëndëru se një mojnë me kalu shumë sene, kështu që atë falëndërim do me matë, se janë njësë me kujtë falëndërim.